Drejtoria Rajonale e Shëndetësisë në bashkëpunim me organizatat jo fitimprore së të qytetit të Shkodrës, World Vision, Maltezer dhe Kryqi I Kuq, organizuan panajirin e shëndetit duke ofruar kështu informacion për të gjithë qytetarët. Tashmë është bërë traditë që Drejtoria Rajonale e Shëndetit organizon prej vitesh një panajir shëndeti. Dhe ky panajir është për të promovuar jo vetëm institucionin tonë shëndetësor, por edhe shërbimet që ai ofron si institucion. Ktu jemi sot jo thjesht për të dhënë disa materiale promovuese të shëndetit, të shprehura në broshurë rafet palosi e postera, por njëkohësisht jemi edhe për të ofruar dhe shërbime konkrete, siç janë për shembull ai matjes së tensionit arterial apo I glicemisë. Të gjithë e dimë që shëndeti është një vlerë e çmuar për individin, për komunitetin dhe për popullatën. Atëherë të shfrytëzojmë këtë rast, të shfrytëzojmë këtë atmosferë festiv për ta promovuar më shumë këtë lloj rëndësie që ka shëndeti për komunitetin dhe për të promovuar njëkohësisht edhe ne si drejtori shërbimet që ofrojmë. Demonstrimet e ndihmës së shpejtë dhe fletpalosje me informacione për sëmundjen nga më të ndryshmet, ofroi ky panajir për të gjithë qytetarët. Drejtoria Rajonale e Shëndetësisë ka kthyer në traditë organizimin e këtij panajiri, duke ofruar kështu informacione e shërbim për të gjithë komunitetin.